Kur mori drejtimin e skuadrës së Skënderbeut, trajneri Ivan Gozdenović nuk e dinte se në fund të sezonit do të rikthehej në Superligë. Por fal grupit të lojtarëve që dhanë shpirtin në fushë ndeshje pas ndeshje, sot skuadra korçare është rikthyer zyrtarisht mes më të mirave të futbollit në Shqipëri. Kur kanë mbetur edhe 2 javë nga mbyllja e këtij sezoni, trajneri serb kërkon të ruaj përqendrimin në skuadër për të shpallur kampion i kategorisë së parë. Matematikisht jemi në Superliga, kjo është shumë mirë për klubin Skënderbeu. Patjetër gjithta jemi lumtur, jo vetëm unë, gjithta jemi lumtur edhe tani jemi mendoj për këto 2 javë, sepse akoma nuk kemi marruar puna, edhe pastaj do zoti do festoj bashkë. Jemi gati 100%, kemi besa brenda koça, pastaj kemi jashtë Rusia, do bëjmë gati. Patjetër do provoj do fitoj me besa edhe do dalim si kampion. Kapiteni i skuadrës ja faturon këtë sukses trajnerit, ndërkohë që për përballjen në Superligë pret që ekipi të përforcohet në sezonin e transferimeve. Arritëm qëllimin, sekreti jonë ishte që të futeshim në Superligë, sepse kishin grupin, stafin, drejtuesin, presidenti kanë punuar për një ndërtim ekipi për të dalë në Superligë. Normalisht edhe profesor Ivan Gozdenović që erdhi me paqetësi në Durrës dhe arritëm qëllimin që të dalë në Superligë. Nga ana tjetër, trajneri Gozdenović mbetet i fokusuar në dy ndeshjet e radhës dhe shpreh dëshirën për të vazhduar aventurën e tij në stolin korçar. Të them drejt, kemi 2 javë. Pastaj do flasi me presidenti edhe do rregulloj gjitha. Tani jam vetëm mendim për besa. Do fitojmë besa, do dalim si kampion edhe pastaj do flasim edhe me kontrati re për gjitha. Po gjithsesi dëshira jote është të jesh në Skënderbeu. Po,